Fatë këtësisht, njohim shumë, me siguri dhe ju me pacient, që presin me urrit në një moshë mbi 10 vjeqare, një mbjet, që pastaj atë janë më të rritur edhe fizikisht. Cilat janë rekomandimet e kirurgëve të këta fëmi? Sa është më i vështirë procesi shërimit e të tjera? Disa thonë që në foshnjën e borsalindra, shërimi i plagës është më i shpejt. Po. Rikuperimi i lëkurës. Po, rikuperimi pas intervenimit kirurgjik. Po. Por edhe tek moshat më të shtyra ose më të rritura në këtë rast, shërimi një javor, dita e parë mund të jetë kritike, pastaj me kalimin e ditëve vetëm bëhet pjesë e rikuperimit të plotë. Po, do të thonë dhimbja nuk është diçka më e madhe. Dhimbja mund të, jo, mund të menaxhohet normalisht me medikamente kundër dhimbjes, pastaj mund të kemi edhe ose të japin edhe medikamente kundër infeksionit. Po. Antibiotik të ndryshë. Po. Unë e përmenda edhe më herët që përveç banorëve të vendit, diaspora janë ata të cilët vinë dhe në pushimin 2 javë, 3 javë, 4 javë sa e kanë, mundohen me i kry do dasma, do syneti, do dite, do gjitha për njëherë. Sa guxojnë këta fëmi të cilët e kanë kryer procesin e synetis, të shkojnë edhe në ditë pas këtij procesi? Rekomandohet që deri në 2 javë, ndonjëherë edhe deri në 1 muaj, që fëmijët të mos kenë kontakt me ujë të hapur në këtë rast me detë, sepse mundësia e infeksionit rritet dhe mundësia e komplikimeve tjera mund të rritet. Do me thonë nuk preferohet, ta kry njerë pushimin, pas taj po, të vinë. Ose nëse e kam ta kryen në plan procesin e synetit, du të konsiderojnë që deri në 1 muaj të mos shkojnë në pushimin. Në ekspozim, ose mos ta ekspozojnë fëmijën në një ujë të hapër, që nuk është ujë rjadhë shumë i qeshme së këtë ratë. Në rastet më urgjens të themet, kur një fëmi ka një infekcion, ka një temperatur, një gjendje u shëndmirë shëndetësore, a rekomandohet kryera procesit synetis a prit të qërimi? Jo, si që thashe më herët, gjithmonë të këto rast të kërkohet një konsult mjekut pediatër. Nuk vendos kirurgët ta marrë si rast? Mund të edhe ne të vendosim, por më etike nga ana aspektit mjekësor, është të kërkohet konsulta e mjekut pediatër, i cili pastaj do të konstatoj se a lejohet apo nuk lejohet që fëmija të nështruat procesit të synetis. Pa.